Përshëndetje të dashur teleshikues, po japim lajme në televizionin 4+. Aksidentet nuk kanë të ndaluar në rrugët e Lushnjës. Mbrëmjen e djeshme u përplasën dy automjete në unazën e qytetit për pashkaktuar viktima. Plagoset një këmbësor. Rrugët e Lushnjës u bën përsëri skenë aksidenti. Dy mjete janë përplasur mbrëm në kryqëzimin e unazës në Lushnjë. Mjeti tip Benz me targa AB517LB është përplasur me mjetin tip Skoda me targa gjermane HAFC3232 dhe si pasojë përplasjes së fortë është lënduar një këmbësor i cili po kalonte në rrugë. Ambulanca që mbërriti menjëherë në vendngjarje e ka transportuar këmbësorin drejt spitalit të Lushnjës nën kujdesin e mjekëve dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia e qarkullimit rrugor mbërriti në vendngjarje dhe kreu të gjitha veprimet hetimore për të zbardhur shkaqet e këtij aksidenti. Gjithashtu ndërhyri edhe për disiplinimin e trafikut. Edhe pas thirrjeve të herpashershme të policisë për kujdes dhe masa ndëshkuese, aksidentet vazhdojnë duke rrezikuar jo vetëm jetët e drejtuesve të automjeteve dhe pasagjerëve, por edhe të kalimtarve. Nuk janë paguar prej 2 muaj e 10 dit 70 punëtore të fabrikës Ozgun Khan Albania. Sot në ditën e ndërgjegjësimit për punëtorët e fasoneris, ato protestuan para prokuroris për mos varritjen e kallëzimit penal ndaj kompanisë. 70 gra e vajza, punëtore të fabrikës Ozgun Khan Albania, kanë protestuar sot para prokurorisë fjerë, në ditën e ndërgjegjësimit për punëtorët e fasonerisë për mos zvarritjen e shqyrtimit të kallëzimit penal ndaj kësaj kompanie, e cila nuk u ka paguar atyre pagat prej 2 muaj e 10 ditë. Ato pohojnë se gjendja e tyre ekonomike është rënduar edhe punuan pa firmosur kontratën e punës. Kallëzimi jon ka më shumë se 2 muaj që fle në zyrat e prokurorisë dhe asnjë nuk është bërë për t'i dhënë fund hetimit gjyqësor dhe ta dërgoj çështjen për gjykim në mënyrë që kompania t'i jap fund abuzimit duke na paguar pagat e papaguara. Ne jemi 70 gradë vajza që punojmë pa nënshkruar kur një kontratë me kompaninë, sepse kështu ndodh në Shqipëri, sidomos në fasoneri. Ne zbatuam çdo kërkesë që merrnim nga menaxherët e fabrikës për të fshirë normat e larta dhe shpesh të papërballueshme. Në fund mundi jon 2 mujor nuk u shpërblye. Me shumë keq e kalojmë ekonominë. Kemi qenë shumë të rregullta për punën që kemi punuar dhe nuk kemi më asnjë problemin që na ka patur. Po jam një fëmijë 16 vjeç paralizon karrocë, se jam në punë punoja. Mi pasuracione më bajti kaq kohë. Më gënjen do t'jap gjithmonë pasuracione, do t'jap këta, do t'jap atë, s'më bajti asgjë. Erdhi puna, as lek asgjë. Po, me borxhe me të shkruajtur për dyqane, tani edhe s'po na japin më, edhe kemi dhe 2 muaj e 10 ditë pa marr lekët tona. Edhe kërkojmë ndihmën e shtetit. Kemi 3 muaj që kemi bërë këto protesta dhe asgjë. Përfaqësuesit e koalicionit për punë të denjë mbështesin kauzën e punëtorëve dhe shprehen se qeveria shqiptare duhet të luftojë padrejtësitë, indiferencën dhe shfrytëzimin e punëtorëve shqiptar. Koalicioni vetë konsideron të papranueshme dhe të pakuptimt zgjatjen e hetimeve dhe mosdërgimin e kësaj çështje për gjykim pranë gjykatës. Ne insistojmë se çështja duhet zgjidhur në mënyrë të shpejtë dhe të drejtë, dhe duke pasur si qëllim kryesor respektimin dhe mbrojtjen e të drejtave të punonjësve. Sjellim në vëmendje të prokurorit që po heton këtë çështje, që ka mundësinë e krijimit të një precedenti që do parandalojë deri diku përsëritjen e ngjarjeve të tilla. Protestuesit kanë pohuar një zëri se nuk do t'i ndalin protestat deri në zgjidhjen e problemit të tyre. Një 15 vjeçar ka shkuar në spital në gjendje të rëndë shëndetësore pas përdorimit të tollumbaceve me azot. Në kuadër të mega operacionit policor antidrog të koduar Tempulli, arrestohen 3 shtetas. Tollumbacet me azot vazhdojnë të jenë shqetësuese për moshën e re. Si pasojë e konsumimit të tollumbaceve me azot, një 15 vjeçar ka shkuar në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Policia fjerë arreston në flagrancë për këtë rast shtetasit GZ 60 vjeç dhe RZ 27 vjeç, babe birë, dhe shtetasin L 24 vjeç, banues në fjerë. Sipas autoriteteve, shtetasi RZ kishte përshtatur katin e parë të lokalit për përdorim droge dhe në bashkëpunim me shtetasit GZ dhe L ju shitnin adoleshentëve në zonës të shkollave 9 vjeçare
lënd të rrezikshme për shëndetin, të lumbacet me gaz azoti. Ky ambient i cili u bllokua nga policia reklamoi nga të arrestuarit si vend ku fëmijët adoleshent luanin lojra me kompjuter. Gjatë kontrolleve, këta tre shtetas u kapën duke konsumuar lënd narkotike cannabis sativa në prezencë të klientëve të tyre, në dhoma të përshtatura për këtë qëllim në katin e parë të lokalit. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan një bombul me 50 litra azot, një sasi lënde narkotike cannabis sativa e ndarë në doza, një mjet grirës për të, 250 tolumbace që shërbenin për t'i mbushur me azot, 4 celular, një pajisje elektronike për mbushjen e tolumbaceve me gaz dhe një pajisje për konsumimin e lëndës narkotike në formë tymi. Këta shtetas dyshohet se prej disa muajsh ju kanë shitur adoleshentëve tolumbace me lëndë të rrezikshme për shëndetin e tyre, kundrejt vlerës 350 lek. Materialet procedurali kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm fier për veprimet të mëtejshme për veprat penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve, përshtatja lokalit për përdorim droge dhe fshehja e të ardhurave. Bashkëpunimi ekonomik mes Kosovës e Shqipërisë u shqyrtua nga Akademitë e Shkencave të dy vendeve. Sipas akademikëve, marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë dëmtuar nga Ballkani i Hapur. Bashkëpunimi ekonomik mes Kosovës dhe Shqipërisë u shqyrtua nga Akademitë e Shkencave të dy vendeve. Sipas akademikëve, marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë dëmtuar nga Ballkani i Hapur. Se nismat si Ballkani i Hapur, pavarësisht sa kanë qenë nisma ekonomike ose politike ekonomike, ato kanë qenë thellësisht politike dhe kanë dëmtuar substancialisht marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri. Fillimi i bashkëpunimit është i nevojshëm në të gjitha fushat, pa marrë parasysh zhvillimet politike. Në gjithë të proces ne duhet të udhëqemi në alternativat, zgjidhjet, masa dhe vendimet që favorizojnë në tërsi rritjen e nivelit dhe standarde ekonomike në dyja vendet në dobi të popullit dhe të popullatës. Sa i përket rrafshit ekonomik, u tha se marrëdhëniet mes dy shteteve ndihmojnë edhe në nivel rajonal. Ministri i Arsimit të Maqedonisë së Veriut u shpreh se për shkak të bashkëpunimit me të dyja vendet, vendi i tij ka përparim në fushën e ekonomisë. Qeveria e Maqedonisë së Veriut bashkë me qeverinë e Kosovës, jo më shumë se para dy viteve, kemi nënshkruar 11 marrëveshje, të cilët kanë fokus të rëndësishëm infrastrukturën dhe bashkëpunimin ekonomik. Gjithashtu dhe me Republikën e Shqipërisë, vetëm para disa muajve janë nënshkruar 21 marrëveshje në seancën e përbashkët qeveritare midis dy vendeve. Akademia Shkencore është mikpritësi konferencës shkencore ndërkombëtare Sfidat dhe Perspektivat e Bashkëpunimit Ekonomik Kosovë-Shqipëri dhe Rajon. Izraeli shpall gjendjen e luftës pasi është goditur në orët e para të mëngjesit të së shtunës nga raketa të shumta, që shkaktuan deri tani më shumë se 22 viktima. Izraeli ka shpallur gjendjen e alarmit të luftës pasi është goditur në orët e para të mëngjesit të së shtunës nga raketa të shumta, që shkaktuan viktima. Autorësinë e sulmit e ka marrë përsipër grupi palestinez Hamas, që pretendon se ka lëshuar më shumë se 5000 raketa nga rripi i Gazës drejt Izraelit, në atë që ata quajnë Stuhia Al-Aqsa. Sirenat e alarmit u dëgjuan në Izraelin jugor dhe më pas në Tel Aviv. Autoritetet kanë konfirmuar të paktën 22 persona të vrarë. Sipas shërbimit të shpëtimit të Izraelit, Magen David Edom, MDA tha se janë raportuar më shumë se 250 të plagosur, përfshirë edhe 22 persona që vdiqën. Një pjesë e mirë e raketave janë kapur nga sistemi mbrojtjes ajrore izraelite Iron Dome, teksa të tjerat kanë arritur të godasin objekte të ndryshme. Zjarfikset izraelit u përpoqën të vinin nën kontroll flakët në Ashkelon, por edhe në qytete të tjera. Në raportin e forcave të mbrojtjes së Izraelit, u tha se një numër terroristësh ishin futur në territorin izraelit nga rripi Gazës. Banorëve në zonat përreth ju është kërkuar të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Kryeministri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, në takimin me Këshillin e Sigurisë, urdhëroi pastrimin e komuniteteve që janë infiltruar nga terroristët, mobilizim të gjerë të rezervistëve dhe kthimin e zjarrit në një plan përmasash që armiku nuk e ka ditur. Ai u bëri thirrje qytetarëve të Izraelit që të përmbahen rreptësisht direktivave të IDF dhe komandës së frontit të brendshëm, se janë në luftë dhe do ta fitojnë. Këto ishin lajmet tona për sot. Faleminderit që na ndoqët. Lajmet tona gjithashtu mund t'i ndiqni edhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Fundjavë të këndshme. Mirupafshim.